Ndimtare renditje në atë listë dhe është vërtet që ka patur replikat forta mes Fatmir Xhafajt, Pandeli Majkos me kreun e bashkisë Tiranës Erjon Veliaj. Faleminderit. Edhe një tjetër. Kush është në listë nuk ka kontestuar, kush ka kontestuar ka dalë jashtë. Shumë e thjeshtë. Kush është në listë nuk ka kontestuar, kush ka kontestuar nuk është në listë. Ka që thjeshtësh. Ndërsa, diskutim, pa tjetë që është bërë, se ne nuk umblodhëm për të dhënë konferencë shtypi atje lartë. Ne umblodhëm, u diskutuan gjërat, dhe diskutim ka pasur. Por edhe njërë tjetër se nuk janë e njëta gjë, janë gjëra komplet të ndryshme, Ditmir Bushati dhe Fatmir Xhafaj në këtë teatr, këtu, flas mediatik. Fatmir Xhafaj nuk ka kontestuar asgjë. Ka thënë qartësisht me dinjitet, unë do të marrë përsipër këtë sfidë. Natyrisht ka bërë një diskutim shumë normal, duke pyetur për logjikën e gjithë gjës. Erjoni ka dhënë të gjitha shpjegimet dhe ajo që ka qenë e rëndësishme është që dje është përquar pikërisht gjithë logjika e kësaj skuadre. Se ka logjikë, nuk është, domthonë logjika e skuadrës PD-s është konservo fosilet. Logjika e skuadrës LSI-s është mblidh të rinj dhe fut në mes viktimat e SPAK-ut dhe të OFL-s. Logjika e skuadrës son është fuqia e vetë ndryshimit, të ndryshojmë veten në mënyrë të vazhdueshme për të qenë të denjë për ata që na votojnë sa të mundemi. E mira nuk ka fund. Po sa të mundemi t'ju themi, ore shikoj, ne nuk jemi këtu ca njerëz që rrim, pushtetrojmë këtu edhe kujtohemi për ju. Jo, më ne jemi njerëz që ju dëgjojmë, ju kuptojmë, e ndjejmë që ju doni të shikoni tek politika vetveten dhe jo veten tonë. Bëjmë përpjekjen tonë, mbase nuk është maksimumi, pa tjetër ka dhe më mirë, por të paktën është një vullnet dhe është një qasje komplet tjetër. Një parti që ka në qeveri qysh në 2013 dhe kërkon mandat në tretë, nuk mund të presi që të plaket duke mbajtur hapur muzeumin dhe sa të vinda marim e shqelma dhe nëzirë nga zyra. Duhet ta reflektoj vetë nevojën e shoqërisë, po që të reflektosh nevojën e shoqërisë, duhet të njohësh shoqërinë, duhet të kuptosh njerëzit, duhet të ndjesh njerëzit, duhet të jesh me njerëzit, jo të rish flesh gjumë edhe të të vi urdhri nga lalzi që bëj këtë, bëj atë. Nuk funksionon. Dhe kjo është e gjitha. Diskutimet janë që jamë normale, nuk ka asë një problem. Debatet janë që me gjënori ju mua që t'jem njëri që kam frikë debatin. Për kundrazi, është një nga burimet më të pasur atë adrenalinës time. Si mund t'kem unë debatin frikë. Mund t'kem unë frikë bëllaj faqohem me këtë qoftë për bitet e mija. Përsa ko s'kam frik nga bine dhe mija, përsa ko s'kam frik nga vetja ime, s'kam se që si t'kem frik debatin. Debatin është pasuri, nuk është problem. Por ama, në një parti politike, sa më lartë shkon, aq më poshtë duhet jo vetëm të shofësh, po dhe të zbresësh, dhe kur vjen fletë, do t'a kesh shollën e këpucës të gryrë nga ai territor ku ti duhet t'i japësh dhe duhet t'i japësh atyre që t'kanë dhënë ty mundësinë që të jesh lartë. Nuk funksionon ndryshe. Ka funksionuar dhe edhe fakti që vazhdo më bëti diskutim, kjo është, si thush, tradita. Bejler dhe Agalar.
Belir dhe Agalar socialist. Nuk bëhet fjalë. Nuk bëhet fjalë. Kanë qenë shumë dhe ka qenë shumë kjo problem për Partinë Socialiste që lian kuriz gjitha ati që është i pari edhe vetë shifat pjesën tënde, kapë dhe një televizor edhe shqetëso dy njanë kur ty të preket interesi dhe tjera të imbaj kë. Së problemi, unë imbaj sepse kjo është detyra ime dhe kjo është pasioni im, por unë nuk e kam me x e me y, e kam me njerëzit aty. Se unë nuk mund të jem në të njëjtën kohë në të gjithë territorin edhe të flas me gjithë njerëzit, aq sa njerëzit kanë nevojë, duhet të jenë të gjithë. Këtu ka deputet, të cilët nuk janë kategoria atyre që bëjnë këtë pjesë, po bëjnë një pjesë tjetër, pa cilën këta s'do ishin. Pa Paulin Sterkën në Shkodër, Ditmir Bushati si drejtues politik, s'do merrte dot dy deputet. Dhe kush është fuqia Paulin Sterkës, është populli, janë njerëzit, është që rri me njerëzit, spitale, shkolla, moshuarit, u ra një shtyll atje, shkoj një uj atje, dhe si ai ka plot në Partinë Socialiste. Dhe ata meritojnë vlerësimin, ata nuk janë mbase për të vënë në atë stendën e historisë luftës nacional shërimtare dhe të luftrave të mëdha me armiqt dhe të plagëve të mëdha që kanë marrë këta të pas çlirimit të Shqipërisë të dytë parë dhe dytë, por janë boshti. Kush i bën të dyja është i nderuar. Se çka ka më pak Blendi Klosi? Çka ka më pak? Zdi të flasin, zdi të bëj debate, nuk di të rri edhe mos luaj vendin. Është i pesti sot në Berat, sepse ka punuar aq shumë atje me njerëzit, sa që ne objektivin bazë kemi pesë. Falë atij njeriu. Po të gjitha, që gjithë kjo punë është punë që e di ne brenda, ju asë e dini, asë kemi pëse të dini, se së është për lajme, së është për të parë njerëzit se ku shkoi Blendi Klosi dhe bëri 27 takime në ditë për të takuar njerëz. Damian Gjiknuri, si merë të rezultatë, pësë që, me ato, fantazit e këtyre. Po Gremo Zruqi është njeriu që mund të thotë unë po rri këtu edhe ma bini rezultatin edhe e keni për detyrë. Keni për detyrë. Po ja kam thënë gjithë këtyre trive. Është njeriu që ka numrin më të madh të telefonave në telefon. Ka numrin më të madh të telefonave të njerëzve në telefon. Që nuk bën vakita marrësh telefon mos ngrej telefonin. Një natës, dy natës. Po jo sot. Po historikisht. Si merren ato vota ti? Me çfarë? Si shkohet aty në fjerë dhe merren 10 deputet në 2017 me njerëzit? Me punën me njerëzit. Se e ish kravatën, hikën atje, s'ka media, s'ka zgjë, dhe është fshat në fshat, po jo për fushat, jo për fushat, jo, regullisht. A dhe derën atje të kuvëndit e ka të hapur për loj fshatarësh e për loj dynjaje që vjen të qaj halë, nga të halë dhe njerëzë. Ta ulan të bada atje, si, në qa forme, do shkojmë në atje dhe do marim nëndë në Elbasan, objektiv maksimal, si, kur në 2017 morëm 7. Në të njëtën formë që Librazhdi, nga një vënd ku ishin rotë më rotë, e ka bërë sigurisht Librazhdi sheshi kuqë. Si e ka bërë? Si e ka bërë? Shkoni në Librazh, pysni, kapni këtë doni ati, edhe thoni, dhe gjeni, hajde ma gjeni mua njëri që s'ka foljerë me të vërën bëllë. Ma gjeni një, dhe më thoni, gjetëm një ne që se ka takuar njëherë dhe si ka folë njëherë. Kjo është partia. Kjo është partia. Përndaj të gjitha këto
mua bete cirkut këtu edhe këto analizat, jo po se ky hiku, se ky e, se s'ky si a fali këtë, se ky direktor janë, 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 strat, pastaj për arbitrim.